Parlamenti i Kosovës po zhvillon një seancë në të cilën pritet të votohen një varg masash me të cilat synohen të dënohen, si thuhet, gjenocidi, krimet kundër njerëzimit dhe krimet e luftës në Kosovë. Në këtë seancë pritet të diskutohet themelimi një komisioni shtetëror që do të ketë mision hulumtimin e, si thuhet, gjenocidit gjatë luftës së fundit në Kosovë, që do të shërbente si bazë për themelimin e një gjykate ndërkombëtare për dënimin e krimeve të Serbisë në Kosovë gjatë viteve 1998-1999. Një nismë kjo kryetari të parlamentit Kadri Veseli. Po ashtu në këtë seancë do të votohet edhe për një rezolutë që dënon, si thuhet, gjenocidin serb në Kosovë e hartuar nga komisioni i krijuar muajin e kaluar nga parlamenti i Kosovës, si dhe ngritja një muzeu dhe një qendre përkujtimore për krimet e luftës. Deputeti Bilal Sherifi, duke paraqitur propozim rezolutën, tha se për 20 vjet, në vend që Serbia të dënohet për krimet, ajo po synon të amnistojë kriminalët. Dhe për 20 vite në vend që të dënohen krimet, Serbia filloi t'i mohoj, shteti Serbisë filloi t'i mohoj. Pra, përmes mohimit të krimeve të kryera në Kosovë, ajo synon mos ndëshkimin. Përmes mos ndëshkimit të krimeve të kryera në fëmijë, në gra, në pleq, në ekonomi, në kulturë, në objekte kulturore, në gjitha, ajo synon të amnistoj të gjithë ata individ, qofshin ushtar, polic, oficer, dhe duke i fshehur këta të fshehë edhe krimin që ka kryer si shtet. Partitë politike në parlament shprehen mbështetjen për votimin e masave të tilla, ndërsa bënë thirrje që kjo çështje të shkojë deri në fund. Duke kujtuar dhe duke kërkuar që ky gjenocid, përpos që do të kërkohet të njihet nga institucionet e Republikës së Kosovës si pjesë e legjislativit, të jetë obligim edhe për botën demokratike si kërkesë drejtuar atyre që i kanë kryer këto krime. Duke u mbështetur në kartat dhe konventat ndërkombëtare të organizatave të Kombeve të Bashkuara dhe institucioneve relevante që flasin për të drejtat njeriut dhe dënimet e krimeve dhe gjenocidit, pastaj në raport dhe me rezolutat e shumta që ndërlidhen me këtë temë, përmes kësaj rezolute në kuvend të kuvendit kërkojmë që shteti serb të pranoj krimet dhe të gjenocidit të kryer në Kosovë. Megjithatë, nuk ka asgjë perfekte, po unë kam bindjen se teksti rezolutës është mbështetur dhe ka marrë parasysh gjitha instrumentet relevante ndërkombëtare që kanë bënë me këtë çështje. Ideja për themelimin e një gjykate ndërkombëtare ka ngjallur debate mbi vështësitë dhe kushtet që kërkohen për themelimin e një institucioni të tillë. Ekspertët thonë se themelimi i një gjykate të tillë kërkon mbështetjen e faktorëve ndërkombëtar dhe organizatës së Kombeve të Bashkuara. Por kryetari i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli tha sot gjatë një vizite në qendrën për ruajtjen e eksponateve të rrobave të tevrarve se gjykata ndërkombëtare do të ndodhë. Është pa përgjegjësi dhe do të jetë e pafalshme që pse bashkësia ndërkombëtare nuk e përkrahet iniciativën tonë për tribunal ndërkombëtar. Edhe do të përgjigjen para Kosovës, gjithsesi po edhe tribunali ndërkombëtar jam shumë i sigurt për atë sa ka njerës në këtë botë që ka dritë, dirë, do ndodhë edhe drejtësia, edhe tribunalin ndërkombëtar për gjenocidin serb. Kosova po shënon 20 vjetor në bombardimeve të NATO-s ndaj forcave serbe dhe po thuaj se çdo ditë shënohet një nga datat e mizërive të kryera nga forcat serbe. Kosova doli nga lufta me mbi 10.000 të vrarë, mirë të zhdukur, për fatin e 1.600 prej të cilëve ende nuk dihet asgjë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.